Ukraina tha një ditë më parë se kishte shkatruar një sistem rus antiaeror, se 400 nga dishullin e Krimes që është ankesuar nga Rusia në 2014-ën. Rreth orës 10 ndodhi një shpërthim se si pasojë u shkatrua një sistem i mbrojtjes aerore me rrezet e gjata dhe të mesme veprimi, S-400. Tha Ministria Ukrainise e Mbrojtjes në media sociale, Ministria publikoi video një shpërthimi masiv me një kolon të madhe tymi që ngryhe një qiell. Ajo tha se shpërthimi ndodhi afër fshatit Olenivka dhe shkatëroi sistemin e raketat dhe personelin e tij. Kjo është një goditje dhimbshme për pushtuesit dhe sistemin e tyre të mbrojtjes aerore, shtoi ministria. Nuk pati komente të menjëhershme nga Moska, por blogerët ushtarak rus tha se sulmi nxirrte në pamangësit në kapacitetet mbrojtëse të Rusisë. Territoret e kontrolluara nga Rusia në Ukrainë janë vënësh e njesër të sulmeve të përditshme me dron. Këto kohë të fundit, mëngjesin e mërkurës Moska u godit nga dronet për të gjashtë natë radhazi.